Ambulanca merr një protestues. Hidhen shashka tek parlamenti. Megjithse nuk ka pasur konfrontime, protestuesit kanë hedhur shashka dhe me ndihmën e vuvuzelave kanë kërkuar largimin e kryeministrit. Rama i kanë qenë thirrjet e tyre, ndërkohë që një ambulancë ka marrë me barel një prej protestuesve. Mbetet e paqartë se çfarë ka ndodhur dhe kush është protestuesi që është ndier keq. Opozita e Bashkuar proteston sot sërish kundër qeverisë. Protesta ka nisur në orën 10 në të njëjtën kohë kur kuvendi zhvilloi seancën plenare. Kjo është e katërta protestë e opozitës që prej 16 shkurtit. E para pati konfrontime dhe tentativë për të hyrë në kryeministri, ku u thyen xhamat e dyerve dhe u përdor masivisht gazi lëcjellës nga ana e policisë. Protesta e dytë u zhvillua paqësore dhe kulmoi me dorëzimin e dorëheqjeve nga mandati në kryesinë e kuvendit. Ndërsa protesta e tretë u zhvillua një javë më parë, më datë 26 shkurt, ku sërish pati situatë të tensionuar dhe gaz lëcjellës nga ana e forcave të rendit.